Këto ditë do të ketë goditje të tjera ndaj elementëve të veçantë dhe grupeve kriminale. Ministri i Rendit Publik Spartak Poçi ka dhënë një konferencë për shtyp ku ka shpjeguar rezultatet e vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara dhe zhvillimet e fundit të ndodhura në vend. Me personalitetet e drejtësisë amerikane dhe strukturave të tjera të cilat merren me luftën kundër krimit, janë hedhur piketat e bashkëpunimit mes policisë shqiptare dhe kolegëve amerikan. Përveç ardhjes së specialistëve do të ketë edhe një ndihmë konkrete logjistike, e cila do të ndihmojë në rritjen e efikasitetit në luftën kundër krimit të organizuar dhe ordinar. Gjatë takimeve në Shtetet e Bashkuara, ministri Poçi i është dhënë një përkrahje e madhe për rrugën e nisur dhe është përgëzuar për rezultatet e arritura nga policia shqiptare në eliminimin e më shumë se 30 bandave, të cilat veprojnë në zona të ndryshme të vendit në një periudhë afër 4 mujore. Ministri Poçi ka deklaruar se ai nuk ka patur asnjë dieni për incidentin e truprove të kandidatit për kryetar të Partisë Socialiste, Fatos Nano, dhe se ardhja e forcave speciale të Vlorës në konferencën e Tiranës nuk mund të konsiderohet si një incident. Së shpejti do të ketë rezultate të tjera në luftën ndaj krimit të organizuar dhe ordinar, pasi duhet të krijojmë kushte normale për stabilitet dhe prosperitet, për të cilën dhe publiku do të na falenderojë. Nga ana tjetër, ne si polici duhet të punojmë më shumë për të siguruar sa më shumë prova që çdo gjykatës i korruptuar të mos ketë mundësi të nxjerrë të pafashëm kriminalët, është shprehur ministri i Rendit Publik Spartak Poçi.